Ziri, që në të borra, që s'do këtë Lotina. Moka, pa shasë, përshëndetja e mirë. Kështu që këtu e kemi foton e Lotinës në reload me flokë borra. Që kështu duket Lotina, kush jepke Patriku, jepke zërë, të ke hade ma shpejt, hade ma shpejt. O, Ele Estradës. O, Ele Estradës. Jo keq, ama po do këna diçka Ma me në do mosha? vjetëve, Jo, ma e më shumë, pak s'po di. A mi kështë lë agrën, flokët e barda? Ama shumë bardë. Po de? Kjo shumë bardë. Natural, diçka. A mo mi kështë e bo, a? Po. Ma natural, ma highlights. Po, edhe që si kom ly flokët korën, as të këshin dhim ta. Ndëmon kjo me AI është në resa? Po, dhe nuk është e vërtet. E provum nga kurioziteti se hajda se Ama jo s'kesha propozu. Po jo, dhe qëfar? Shumë me zbet. Ja, diçka naturale. E vërtet. Edhe pse, këshire se këtu e ka ndru dhe ngjyrën e lëkurës, ape vrinë ma e bërë, jo ma e mbyllt. Diçka s'po do këna si jonë, kushdo që e ka bo, edhe... Nejsta, Agron, mirë se vjen reload, që shje? Mirë, faleminderit, po kaloni? Mirë, hajde me na tregu që kolorimetria, që s'kem një na kur njët. Kolorimetria, jo keni të gju. Kolorimetria është kombinimi ngjyrave, saksisht procedura që i bojna gjatë ngjyrosjes, përzimje ngjyrave, që është problemi më i madh i frizerave si kjo. Kur e din çto i kompletun. Ekziston degë veçantë për me studiu? Është degë veçantë, po. Dallon prej stilimit, dallon për teknikës, dallon për... është shkollë në veti. Okej. E hajtë nëse këthejmë këtë në fillim të ti si person si Agron, që shke vendosë mu marrë me floku, se që ke vrejt që talentin është interesant, do në të shakon avokat, i shakon shumë i sukses shumë. Për shkak se më pëlqejnë përgjithësi te për shumë. Edhe e mira e këtij profesioni është që ki të bëjmë me njerëz ndryshëm çdo ditë. Ki sfida të reja, ki është shumë interesant, do ma nuk bosh monoton kur, çdo ditë ki sa në ndryshme, me klienta ndryshe. E vërtet, është edhe ki pun me gra, me femra, me gjinin e bukur. Po, normal, femrat janë shumë detajiste, edhe që kem ka bo ma shumë me konë ma preciz dhe ma kreativ. Shka këtë që janë shumë tepër detajiste, do ma një kime ma ne, pse? E vërtet, ma ne, po besoj që edhe janë shumë kërkuse, ka ndru pak edhe mentalitetin neve vajzave. Me tregu drejt e kundërta. Ma pak janë kërkuse tash. Do më tash nga doj shumë ma thjesht, diçka një highlights, pak fije. Ata besojnë, kur ullet klientjat e te, ata besojnë ty se që ka i shkon, atë vjen me foto. Po, zakonisht shumicë në rrasë më thojnë agrëm bë qka dush. është ndërtone. Okej. Do më është një farë përgjithësie kur ta lënë ashtu. Ti duhesh më jap tani, se jap 100%, duhesh më jap 200%. Po ka dhe raste që vinë me foto, normal. Hajde. Më radhmen tash kjo që është aktuale kjo me foto kur po vine, apo të bjen ndonjëherë? Shubloka klientin? Po dhe, a ki raste që i thu për shambull nuk të shkojnë që kjo ngjyrë flokut, këmë vjen shumë keq kur s'kisha propozu? Ka raste në kam, si shprehi e kam, zakonisht konsultona një 10 minuta para se me fillu me ngjyrosje. Shkaku se ti ma të regon një foto, po zakonisht flokut dallon. Ftyra dallon, gjithçka ndryshon, apo kupton. Mujna me parafru që ato, po jo kur me bën 100%. Se 100% është mënyrë robotike, kështu dore lije s'ka shansa më po. A të ka ndodhë me ly flok edhe me dal diçka këtë ndryshe, me bo asë gabimet pak thyshme, se kur është puna të ngjyrat, mandej nuk ka këthim pas. Jo, ashtu gabimet, ashtu ka se gabimi jo, s'ka ndodhë asë njëre. Ashta ka ndodhë fillimet e mija para 12 vjetë, që në kom të testu të mu, të raset e dikush, po jo, tash. Jo të motrës janë test. Po, që që i kena. Kjo analiza ngjyrave dhe kombinimi ngjyrave është mjeshtri në veti, apo më të regojnë çka është mas fshiri me bo? Cëllin stel, ose cëllin kombinim të ngjyrave, cëllin ngjyrë është... Qërën, përgjithësi tash të kur i din nuk është tirë. Po kur nuk i din, kap një farë sikleti. Zakonisht të ngjyrat e bardha kena probleme mas shumëti, për shkak se të na halohëm bizotëra naja që i dojnë flekt e bardha shumë. Po kur të bëhet flok i bardh, do të dhe mu majtë shumë të produkte. E të na
kanë qef bordha, po më mirë mbajt, këgja pak. Shumë pak. E vërtet e bardha e donë edhe një farë, po besoj që e donë edhe një fenjerim të përdetshëm. E donë me fenerat, non-stop, tash edhe se ti fenerat në kohën, a i flek dëmtohet. Domthon, na kena kliente që donë çdo 3 muaj me vazhdu shatirin, po është e pamundshme. Zakonisht sallën të une, çdo 7 deri në 1 vjet, zakonisht do të me prit për marrë me vazhdu. Për shkak që me kanë flokë është shumë healthy. Okej. Sa shpesh vinë me ndru ngjyrën? A ki dikon që të vjen ko rekord? Për shkak të punës të rrojës, dallimit kontrastit të madh. Po, kena kliente që ndodh që vjen çdo 1 muaj, po këto raste janë veç kur kanë shto highlights ose diçka shumë natyrale. Të bardhat zakonisht nëse më vjen çfarë shpesh ose nuk e marr hiç, se nuk du me marr përgjegjësi, shkaku që dëmtohet tepër shumë. Po. Po normal, vllazë është acid, edhe acidi normal që e dëmton. Çka është një e ndaluar tek te? Për në cilën ngjyrë nuk ka lënë korr? Po këto, është normale, nga ngjyra e kaftë mbyllët ose e zeza në bardhën është e pamundshme. E pamundshme, a? E pamundshme është, po gjithmonë do të më nisë për parimit, mos mu dëmtu floku. Se nëse të dëmtojnë floku, nuk vinë kur gjithë mi pas të bardha. Shpesh japën klientës ta, pse pi vënd bardha kur se dëmtojnë të tepër, qa po të vinë flok të bardha kur janë dëmtume, kur gjesh. As nuk mund është pi fenerat mirë, zakonisht flok dëmtume, shpërlat edhe ngjyra shpejt. Se kanë flok të atë shkëlqimin? S'kanë shkëlqim, jo, po e problem. Që është edhe një ndër arsyet më të mëdha që të na ju shpërlat ngjyra shumë shpejt, shkaku që janë shumë dëmtum flok. Floku i dëmtum nuk ka bazament për me majtë ngjyrën, edhe shpërlahet shpejt, për çfarë arsye. Tani edhe hekurosja, drejtuesja, domthon, unë kategorikisht e kam në sallën time, nuk kam drejtues dhe e urrej. Domthon është një prej shkaktarëve kryesorë që e dëmton flokun. Edhe pse ka ndodhur altar të drejtuese që kishe po e mbrojnë. Po prapë se prapë kur e menon është nxehtësi direkt në qimet ka drejtuese me termike që mbrojnë pak, po prapë se prapë është e njëjta. A duhet me pas, nëse veç ke vendos me i ly flok, për shembull, a duhesh me shku në kajdet ngjyrës tënde, nëse me shku në atë kontrastin e madh, përmet në ngjyra ma bukur. Për shembull, nëse dikush është vetë ma e qelme, ma bjondin, i rën bukur e bardha. Shpesh kam raste kur më vinë, e kanë flokën e vet, natyralen e vet, e kanë shumë të mbyllët, edhe ma tregon një foto të bardhë, edhe unë shpesh domthon insistoj mos mi bë të bardha shkaku që del shumë kontrast, zakonisht i thëmë zebër, bardhë dhe zed, për shtatët e që. E kur e kanë rojnë e vetë flokët ma qelë, që shpëmujna me po dhe atë, për shtatët shumë mirë. Domthon, as nuk jetë vi këtu nalë, domthon, perfekt. Edhe nësë nuk feneratët, hiç flokët do këtë bukur. Cëllën e ki ngjyrën e preferume? Preferume e kam me highlights karamel, i kam shumë preferume, se edhe del në fund shumë bukur, shumë del artë. Si lloj balajazha? Po, janë përzime fije, janë fije shumë të ralla, 40% flokë veç, bëhat me fije. Cila është ngjyra e vjeshtës? Zakonisht çokolada. Që të kohën që tash të kena shumica që i kanë bërë verës flokë të bardha vini mbyllë. Tash për momentin vjeshtët tash është ka bërë edhe premja me vëllëm, si butterfly, shkallëzim ma shumë, për shkak se të na, si që po dijet i feneratin shumë, edhe vërri bukur. E vërtet, po u rikthej moda shkallëzimit, po rikthehet fillimeve 2000. Po, unë edhe për premje konsultona shumë, se është problemi që tonë vinë vajza shumë të reja dhe nëse ti prejnë shkallëzim, dush me mirë mbajt. Shkallëzimi, dush me feneratën, kohë natural, nuk u zëndi milion. Drejt. Okej, po. Si djeg me dokën. Ta shtin kushte shtëpia, kemi fenerat, pedina që shbohen, është këgja problem. Mrova, këtu krejt, dredha. Vitin e kalu më konë ngjyra e kuqe, këgja trend. Po, Dua Lipa shtin në trend. Po, vishnja e mbyllt, po unë që di është shumë shtirë me majtë. Po, shtirë me majtë dhe shumë shtirë me hek. Në është ta shumë ma letë të hek në ngjyrën e zezë sa në ngjyrën e kuqe. E për ngjyrën e zezë, çka menon komplet ze flokët? Nice, më pëlqenë. Si e kundër naj ngjyre, për shembull, që së që e Jo, atë që unë jem kundër, ngjyra zezë më pëlqen shumë, po jem kundër shkaku se e di që të unë se ardhë vini me bot zeza, më lypin mas një muaj e qelmi. E tani është e pamundshme me qelmi. Që ata insistoj gjithë mos i bot zeza, se s'mundesh me qelmi asane. Po, dhe bili rre në të kafta, ma but diçka. Zakonisht e mbyllë me tonera ma shumë, shkaku që për një me, e kena një klientel që ndryshojnë shumë. Të në kohën ndryshojnë ngjyrën e flokëve dhe e di që mas 3 javë, 1 muaj e kam e lyp prap me qelmi, me hapë ngjyrën ose
diçka. Unë që di, u rikthy kogja shumë kjo moda e prerjes, Butterfly. jo butterfly, po kjo krite shkurt, se më hume për momentin, bob. Yes. Për bopi u rikthy një rrezikim kogja i madh i vajzave, se prej flokëve gjata po hyn, po i prejnë krejt shkurta. Tash edhe varet se edhe premja e shkurt normal bas karakteristikës ftyrës shkon. E vërtet. Dhe dikush shikon ftyrën ashta ma gjatë nuk shkon ose ma plot. Vërtet. Dush mi ja përshtat pak vetës se çka të ka hije. Po. Për çfarë arsye po them që të na në sallon konsultohemi shumë para se me fillu. Se kur të fillosh tani më veç u kry puna. E vërtet. Shpesh ju them klientëve, ma mirë merr majnati nëse nuk ti bëj, se sa me ti bëj dhe mos me të pëlqy në fund. Bas kushtet shiko flek. Domthon, më edhe me refuzu, veç shkaku që aja mos mundohet pa knaç pi meje. Se vetë psiqika i saj thot pasanena mas si ti bën thot pse s'më pëlqen, pse s'më ka bërë çështu, ai ka pas faja ta gronja, si ka pas, që ma mirë jena pasht, pret edhe 6 muaj, kur të vjen bile i bën tamam ç'është do. Po dhe bile... Nuk është ideja veç të parja. E vërtet. Është ideja me u dok bukur dhe me u dok shëndetshëm se mandej edhe po dokut i dëmtum. A më tregon disa gabime që i bojnë vajzat mas shumë ty me flokë? Përdorin produkte shumë, drejtusja, nxehtësia dhe gabimi më i madh, më i rëndë që e bojnë është që i ngjyrosin flokë vetë në shtëpi, edhe të paktën nuk konsultohen me frizerin. Që është më e rënda se i ngjyrosin vetë në shtëpi, pastaj lypin me ardhë, me transformu, me ndryshu, është shumë problem. Zakonisht unë edhe për shampona e them që shamponi nuk ka rëndësi sa është i shtrejt. Krejt firmat e shamponave janë të mira, se cila firma është e mirë, po krejt varet cili flok përshtatet me çat shampon. Zakonisht të flokë kena probleme të na me flokë të ndryshëm shumë. Flokën e ndryshëm edhe flokën e thatë zakonisht ndyrën e krijon trupi. Kjo dihet botnisht. Edhe këto ndikon më shumë te shamponi. Na zakonisht i propozojnë a kush e ka flokën e ndryshëm, i propozojnë a shampon me pH, pH-ja është potenciali i hidrogenit të shamponit, e propozojnë a me marrë 6 deri në 7 për shkak se e balancu yndyrën. Zakonisht kush i ka flokë të thata i tregojnë që me marrë shamponin 5.5, 4.5 që me neutralizu. Ka shumë persona që mendojnë janë të fiksum në shampona, në markat të shamponave dhe mendojnë që ajo ka detyrimisht ka me jau këfill flokët, ose që është arsyeja pse një vajzë ka flokë më të mira se ta saj. Unë e kom lexu një artikull, zisa është i vërtet që është mirë me ndru shamponat, së është mirë me qenë stoik me një shampon të njëjtën, me një markë, është mirë me eksperimentu, të paktën çdo 6 muaj që... Arsyeja pse është mirë me ndru, shkaku se ndryshon gjendja e flokët 3-4 muaj. Për çfarë arsye? Nëse përdorni një shampon me pH më të ulët, domethënë ka mundësi që për 3-4 muaj të zbutet shumë flokë që do shme ndru me marrë tani me pH më të lartë, që me barazu, me neutralizu flokën, mos pelon mu të tha ose me bo me ndyrë shumë. Nëse flokët rriten nga rënja, pse duhem i prej na flokët ku na dëmtohen poshtë? Kjo është prej mitësh. Faktikisht këshire, nëse prejhen majat, flokët rritet ma shëndetshëm. Që të majat e dëmtume nuk putën tani në fund. Për atë arsye, për ndryshe jo, nuk rritet. Sa të prejet flokëve shkurtohet, nuk rritet. E vërtet. Kur e mendon është kogja... Është shumë logjike. Larja flokët. Ki vajza që lahen çdo ditë. E lajnë flokën çdo ditë. Mandej, thotë unë nuk muj milion 2 ditë se më bëhet yndyravën flokët. Qysh me ja bo zgjidhjen? Për çet arsye, unë them gjithë, flokën do të me la 2 deri në 3 herë në javë maksimumi. Për arsye se nëse i lajna çdo ditë, ato çdo ditë edhe kanë mu drejtu. Tani kanë mu dëmtu. Kështu që e arsyeshme është 2 deri në 3 herë në javë, ma shumë nuk bën. Është tepër, e te kalon atë limitin. Edhe një pyetje e kam kohë gjatë rëndësishme, unë tash po të bëj pyetje edhe mu që më hynë në punë. Po. Këto, ky trendi i flokëve, kapja e flokëve, kapja slik e flokëve, pa asnjë fije, shumë me kogja me gjella, sa është e dëmshme për rojen e flokët, edhe qaj shtrëngimi kogja i madh? Shtrëngimi është i dëmshëm shkaku që i ngre flokë edhe i këput. Zakonisht në shumë kanë probleme kur vinë tonë me qelë flokë, se zakonisht këtë pjesën për para nuk kanë flokë heq. Ta varet edhe për punën së asaj, se ka raste që i ka punën që do të mi kapë të në kohën, po zakonisht ju binë.
këtë pjesën këtu, shkaku që i ngrehin tepër shumë. Kështu në përgjithësi nuk ka ndonjë dëmtimi nëse përdor gella ose kështu. Do të është normale. Okej, masi jemi te trendet, trendi më i madh extensions. Po, Shtojcat, shtimi i flokëve ose flokët jo të vërteta. extension edhe për veti urrej. Po më duket këtë burrat i urrejnë Extension i urrej është shumë jashtë vetës. Extension. Okej, nëse kina e vendi mend dikun shtojt sa me shnulla, shumë okej, kisha model. Po, me pas ma shumë volum. Amo, kur jo shoh me silikon që i ngjesin, edhe zakonisht ato nëse i ngjerë dush mi majt tepër mirë. Do çdo ditë mi fenerat ose edhe kur doken tepër keq. Qa hekin grata për flokët me silikon. Me silikon. Qa e kështë sugjeru grave që në shenjën të në aktyre dhe janë vujnë nga ramja flokëve? Se kjo më besoj që edhe extensions ka arë si një zgjidhje për... Zgjidhje artificiale. Zgjidhje artificiale për me imbulu komplekset që i kanë. Qa me bo nëse është vujt nga... Ramja flokëve, zakonisht flok bin në vjesht ose në pranverë. Është falsë që bin vetë. Dikush i ka genetikisht i ka flokë të dëpta. Është e pamundshme me trash, është këtë dalin firma, shtim flokëve, ose ka raste që parandar, lënë ramjen e flokëve, që të fazën e vjeshtës ose të pranverës, për shembull shamponi hudrës, ose ka edhe shampone, por shampon për shtim flokëve është e pamundshme. A është ai shamponi fal, a është ai shamponi kalit që gonja. Shamponi kalit aja ka për 12, do më se të janë qëtë flokët asaj të bëhat flokët tel. Tel, dhe më thonë aja vish problem ka bu. Vish problem të një. Po një farë periudhe kështu, gogja. Po ato, këtone moj men nga 2 vjetrit, edhe kalit kër ja kanë qitë, ja kanë zbut pak. Zbusën kuaj, Me zbut pak ze. Maskat, sa të rëndësishme janë maskat e flokëve. Maska është... Me umbajt do minuta, se jo veç me e qitën flokë, me shpërlja për 30 sekonda. Po, qashtu. Maskat janë ma të rëndësishme të kur ngjyrosë flokë. Maska, vaj argani, vaj kokosi, në senet ma të rëndësishme që ta rujnë ngjyrën dhe ta rujnë shkëlqimin e flokët. Seni kryesor që rujnë ngjyrën, mos më shpërla është edhe shamponet pa sulfate. Kjo është numër 1. Shampon pa sulfate, pa kimikate, kjo e rujnë ngjyrën tepër shumë. A ekziston më bli në Kosovë? Po, ku dush në barnatore, në market, gjithë konti. Po të ka Gjermani. Veç është informacioni është. Falenderit shumë që ke qenë reload sot, unë nuk naqa shumë me ty, edhe... Falenderit edhe për te. Nëse na herë vendosin në gjithë jo. Po, kësmet, shpresoj që ju kanë dimu këto këshilla. Po besoj që mu shumë, e po besoj që edhe shumë vajzave që na kanë ndjek. Falenderit shumë. Pra që a kina i pytje te. Po, unë veç një fundit e kësha pyt Agronin se pasi që ka magjistru në kolorimetri, edhe sigurisht e ki bo jashtë vendit, apo? Po, në Amerikë. Në Amerikë, kështu që, okej, edhe pse Amerika dalën shumë prej Evropës, po sa është dallimi që femrat miren me ngjyrosjet flokëve, me rregullim flokëve, me vendet e tjera jashtë Ballkanit, krahasim nëse bëjmë. Tashti i kum pa 3 etapa. Në Ballkan i rrin vetës shumë gati, rregullohen shumë, qoftë edhe për një mramje me dalë. Europa, jo, Europa nuk i rrin hiç. Do mos miren me... Do më thonë hiç, që del në klub, një punë thjesht edhe. Në Amerikë, po, i rrin gati shumë. Edhe Amerika do më thonë është kujdesë. Nuk ka që jena kesh, okej, mirë është me majtë vetën. Nuk ka Në gabim kjo. Kosovë, sidomos, unë mendoj nëse hiç se kësha përgjithsu Ballkan Kosova si vend, koqa kem qef me shku të Flizeri. Bëll, s'mu di, unë Kosovë edhe Shqipëri është e njëjta. Do shta që Për kundër, një sen në Shqipëri, kam pas mundësi shumë a shumë me mësu kolorimetrin